Ish-kampioni i Kosovës në futboll ka mbetur pa një futbollist të rëndësishëm. Kjo pasi mentor Zhdrella nga premtja dhe zyrtarisht është pjesë e skuadrës së Llapit. Ai tregoi se pse u transferua te ekipi i trajnerit Tahir Batatina. Vendosa që të bashkohem me Llapit shkaku i synimeve që kanë për momentin. Llapi që 2-3 vjet të fundit është mjaft serioz dhe ka lojtarë të ri mjaft perspektiv, të cilët mund të thonë me luftu për trofe. Zhdrella gjithashtu është i bindur se skuadra e Llapit do të jetë pretendente për të fituar titullin e Superligës së Kosovës ose kupën. Po të them drejtën, mos kisha besu që domethënë me arrit synimet ose me luftu për trofeun nuk do të isha pjesë e Llapit. Ne kam besim shumë domethënë në klubin e Llapit dhe gjithë ata lojtarë që i kanë, se me të vërtetë edhe vitin e kaluar, vitet domethënë e kanë treguar një karakter, një kolektiv mjaft fort. 29 vjeçari gjithashtu e pranoi se Llapi nuk ishte vetëm një skuadër që interesohej për të. Po, kam pas edhe oferta tjera, por un kam vendosur domethënë të luaj për Llapin. Ndryshe Zhdrella qëndroi 2 sezone te ekipi Ferronikelit, ku e fitoi edhe titullin e kampionit të Kosovës në futboll. Kurse të premtën u bashkua për herë të parë Llapit në stërvitje.